Nuk e di nëse e dini, por nëse nuk e dini, unë i adhuroj ëmbëlsirat. Dhe me zi po presta bëj këtë gjë tani. Po vdysja për këtë ëmbëlsirë. Nuk e di nëse e dini, por nëse nuk e dini, unë i adhuroj ëmbëlsirat. Dhe me zi po presta bëj këtë gjë tani. Po vdysja për këtë ëmbëlsirë. Po vdysja për këtë ëmbëlsirë.